Valbona është e njohur për shtigjet e saj të shumta të ecjes të alpinizmit, të cilat ofrojnë nivele të ndryshme sfidash, pasi ka numrin më të madh të majave me mesatarën mbi 2000 metra në Shqipëri, të mbledhura të gjitha në Alpet rreth saj. Prej këtyre majave dallojmë: Maja e Qet Harushës, Maja e Qeremit, Maja e Ismet Salibruçajt, Maja e Thatë, Maja e Peçmarës, Maja e Kollatës, Maja e Zez dhe mbi të gjitha Maja e Jezercës, 2694 metra, që ofron një nga sprovat më të mëdha të dashamirësve të ngjitjeve në Shqipëri. Një ndër pikat më të popularizuara është tegu Valbon Theth, i cili lidh dy nga lugët më të bukura në Shqipëri. Karlo dhe bashkëshortja e tij kanë ardhur nga Parma, Itali. Ata janë të pasionuar pas ecjes në natyrë. Fillimisht, zgjodhën të përshkojnë shtegun Theth Valbon, e më pas të njihen me gjithçka ofron jeta në këtë luginë. Cercato di venire qua perché la curiosità mi ha portato, leggendo questo articolo su un giornale, per vedere queste Alpi, le famose Alpi, la concorrenza all'Italia, insomma, in poche parole. Sì, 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 bella la natura, bello l'ambiente e quindi siamo venuti qua per provare a camminare qua.